e Berishës nga Spaku ishte se ndosje në ish klubi Partizani s'ka si prov, janë falsifikime, janë fabrikime. A është kjo gjithsesi mendimi i një pale? Le ta them. Është mendimi i Zot Berisha, është mendimi i Zot Maltezi, është mendim që është i përsëritur më shumë se një herë. Ka disa të vërteta, cilat nuk janë thënë aq sa duhet. Të paktën fakti që Zot Maltezi ka qenë ndjeni të hetimit ndaj tij dhe ka tentuar që SPAK-ut ose të paktën prokurorëve që ndiqin dosjen dhe që ndjekin edhe sot, t'i vënë në dispozicion gjithë materialet për një hetim të qartë, transparente dhe të pandikuar. Gjë e cila nuk është pranuar. Dhe kjo ka detyruar zotin Maltezi, këtu kemi qenë kur e kemi diskutuar, që në gusht të vitit kaluar t'i drejtohet me një padi penale SPAK-ut për kundër kallëzuesit Tauland Balla, me anë të cilës jo vetëm shpjegon pozicionin e tij për sa i përket kësaj çështje, shpjegon gjithë falsifikimet e kryer në momentin që ish drejtuesi i grupit parlamentar të Partisë Socialiste ka vënë lëvizje SPAK-un për këtë çështje. Por vën dispozicion dhe paketën e plot dokumentacionit, cilën duhet ta analizoj organi procedus për të arritur një konkluzion lidhur me këtë çështje. Dhe ajo që të bie në sy është fakti që në vendimin për 200 faqesh, për sa i përket masës sigurisë ndaj zotit Maltezi dhe zotit Berisha, nuk gjendet asnjë fjalë lidhur me këto prova të reja që paraqiten, si dhe me qëndrimin të paktën të zotit Maltezi se zoti Berisha nuk ishte as ishte përmendur ndonjëherë në këtë histori dhe s'kishte asnjë arsye që të të impenjohej përpara organit procedus. Sot e kësaj dite, zoti Berisha, nuk e di nëse nesër ose pas nesër zoti Maltezi do të pyetë, por nuk është pyetur lidhur me asnjë nga dokumentacioni, të cilët ata si pal e interesuar, si pal ndaj cilës po zhvillohen hetime, ka vënë në dispozicion të prokurorisë. Pra qofshin këto vendimet e shpronësimit për pronën e vjetër të familjes Begea, qofshin këto akte të tjera, vendime të Këshillit të Ministrave, gjithë dokumentacioni shtesë tjetër midis palëve private, pra midis zotit Maltezi dhe pjesëtarëve të tjerë të familjes Begea, të cilët ja kanë vënë në dispozicion SPAK-ut dhe ende nuk është pyetur. Dhe në vazhdim të asaj që tha dhe zoti Boçi përpara, seanca e sot me pyetjes është ka ndisur në një seancë sa për të shpëlarguar, pra për të justifikuar faktin që e kanë thirrur zotin Berisha me pyetje absurde tipit e një X ose Y person, krejt jo relevante në raportet time. Kujtojmë këtu që përsëri nuk do lodhem përsëri të zoti SPAK-u lidhur me këtë çështje ndaj zotit Berisha dhe ndaj zotit Maltezi ka 3 vite që jeton, ka thirrur mbi ndjenin time 64 persona që kanë ndjeni mbi faktet, kështu që janë diçka sa për të shtyr kohën edhe sa për të thënë që për të justifikuar që nuk e thirrëm kot zotin Berisha, çka tregon nga njëra anë edhe atë fakti që vërtet ndoshta se kanë pritur sot që zoti Berisha të paraqitej dhe të përballej me. Murati, në fakt ajo që ra në sy shumë shkurtimisht edhe si gazetar është fakti që Berisha sot qëndroi diku ka 90 minuta maksimumi 2 orë. Në krahasim me 6 orë, 9 orë të Ilir Beqës apo të tjerëve përpara tij. Konfirmon kjo ose të lë kjo të kuptosh pak më shumë atë që tha edhe Kasa që ishte një seancë sa për të largojën? Shiko, unë e kam vështirë parashikoj, po besoj që kjo nuk do jetë seanca, është seanca parë, por nuk besoj që do jetë seanca e fundit që Berisha merret në pyetje. Nga ana tjetër, qëndrimi i brenda prokurorisë ka të bëjë dhe lidhet edhe me qëndrimin që vetë personin e tim ban. Pra, nëse po themi është bashkëpunues dhe një pyetje i përgjigjet me një përgjigje 30 minutëshe, apo se i përgjigjet me një po ose një jo. Kështu që në këtë kuptim nuk jam në gjendje ta dekriptoj finale, por besoj që Berisha, nga ajo që mund të kuptojmë, ka qenë telegrafik në përgjigjet e tij për prokuror. Themi gjë një opinion këtu sepse nuk kam qenë dakord parimisht po, me mbajtjen me orë gjata të atyre që thirrën si dëshmitarë, edhe në rastin e zotit Beqa e kam shprehur jo se po mbroj diçka, jam me atë pjesën e parimit. Sepse e në një institucion që gjoja është i drejtësisë dhe sigurisht ka metoda që nuk duhet të balafaqohen me metoda të dikurshme. Se mbajtja nëntor është jashtë kufive normale dhe psikologjik, por edhe fizik. Pra, SPAK-u i ka të gjitha mënyrat ta thrasi në mënyrë frekuente, një që e mban 8 orë, që e mban 9 orë. Dhe thirrja e sotme është jo për atë arsye. Interesant që keni mirë kuptim me zotin Beqaj dhe jo me gazetarët. Jo, më pse zotin Beqaj, por se ka me zotin Beqaj, pse bën sigurt do bësh live. Me që sot jo, pse bën live, me që sot si. Pse bëni gjatar thënieve dhe gjatar, po diskutojmë nga situata. Pse hiq nga konteksti. Me zotin Beqaj
nu kam asgjë, ai është akuzuar dhe nga ana ime, edhe më përpara. E bura në balans me mungesën e mirëkuptimit për gazetarët. Po do të bësh lajmin, ja, e bëri gimi gati atë lajmin, i tha Erli kështu, bravo, patë sukses, do marrë shumë like. Dhe unë nuk kam asnjë afeksioni ndaj zotit Beqa, jam solidar shumë me gazetarët që transmetojnë vërtetën, ti hyn ke ata të pakën që transmetojnë vërtetën, kompliment i drejtë për drejtë dhe i vërtetë, sepse unë i them vërtetën, sikurse thash qëndrimi për procesin. S'ka rëndësi fare. Jo, ishte mendimin kundër në studio, nuk ishte të qëllimit të zotit Beqa. Zotin Beqa, unë këtu duhet kapje thelbin, sepse themi mbledhur për të diskutuar dhe organizuar aksionin politik të opozitës. Unë godita metodikën e SPAK. Unë godita atë metodikë në raport me gjithë metodikat e tjera. Pse godita? Sepse SPAK tregon arbitraritet. Dhe ky arbitraritet shifet edhe në detaje dhe në gjërat vogla, por shifet edhe në mënyrën si interpreton ligjin. Dhe ky ishte qëllimi im, qoftë ti do të marrësh atë gjë që jo, për mua s'ka rëndësi. Nuk e kisha, po, ajo ishte nuk është ky lak se s'ka masë, ishte një ftesë për të treguar më shumë mirëkuptim për mendimin kundër, nuk e kisha për. Shikoj, zoti Breç, ne këtu jemi mbledhur për të diskutuar aksionin politik edhe profesional të opozitës. Domethënë, kjo është një debat asimetrik. Se ne jemi në pozicion si në të njëjtën linjë, ndërsa nëse do kishim për bashkëpunim partisë Berisha, do diskutojmë kjo është për Berisha, nuk qëndrimin e PS-s ka shumë qenë SPAK. Përgjigje telegrafike. Analizuar qëndrimin politik telegrafike. Po pra, të jap atë përgjigje për Zotin Berisha. Nuk duket shumë i lumtur se po bën një komision special për të kontrolluar SPAK. Kjo është për analizuar qëndrimin tuaj për Zotin Berisha. I cili më duket për Zotin Berisha, kaq pak ka të bëjë me mungesën e fakteve dhe prova, sepse nuk kishim fakte dhe prova. Dhe seti pyetjeve ishte i tillë që përgjigjet ishin precize. Do të kaloj në interpretimin e dha Zoti Berisha vet. Mos keq interpretoj. Publicitet, publicitet, jam konë. Duhet të fërë.